Jeta, nga Qazim Berisha. Jeta nuk është gjithmonë kopsht me lule. Mund të jetë edhe rudinë me drizë e shkurre. Mund të jetë edhe erozion që gërryen përbrenda e tund zemra të heshtura. Jeta di të jetë edhe mashtruese. E ti ende beson në mrekulli të paskajshme, pa menduar për baticat dhe zbaticat e saja të mundshme. Vetëm atëherë, kur të përplasë për brigje si valë deti, ti do të zgjohesh që mos të fundosesh nga valët e tërbuara. Shpeshherë jeta është e shkurtër, por e gjatë me vuajtje dhe hidhërime, që t'i ngarkon mbi supe jeta, do të kalojë kohë e gjatë kur do ta kuptosh filozofinë e jetës. Megjithatë, jeta është e bukur, ajo të jep shpresë dhe dritë të fortë kur del nga skëterra. Duaje jetën tënde, edhe kur të duket se i ke të gjitha vuajtjet e botës, se nga hallet dhe vuajtjet do të lindë dielli kuqërremtë dhe drita burimore e jetës. Qazim Berisha, interpretoi Artemis Prifti.